Shikues të nderuar të televizionit Apollon, ju përshëndes. Si shikoni në sfond, jam me një grup këngëtarësh, muzikantësh, të cilët do të performojnë për kënaqësinë e shikuesve tanë. Unë do t'ua prezantoj me radhë miqt e televizionit Apollon këtë radhë. Ju ftoj ta ndiqni programin ton. Todi Stonulliu. Qani Maledi nga Radoza, Lushnjës. Dimitrak Jogari. Mihal Gjoka. Goriqe. Gjimonka, Bishqetën. Todi, ç'është muzika për ty? Faleminderit Kozma, falenderoj televizionin Apollon për këtë iniciativë që kam marrë. Muzika është ushqimi i shpirtit. Kam mbi 50 vjet që mbaj fizionomikën në Korris, më jam bërë shpatullat via dhe jam i kënaqur që sot në këtë ditë, pavarësisht se nuk jam me në punën, i ndihmoj të gjithë djemtë të rinj që kënga popullore muzikare të mos më mbrazë. Me se do ta fillojmë sot Todi? Kam qef ta fillojmë me kaban muzikare të cilën qaniu që sot kemi me vete e qanë pe vërteti. Okej, okay, faleminderit.
Gjerinjetat ka mbirë në dorë tani, si ishë puna? Falenderoj televizion Apollon, falenderoj të shoqërin ustalart e vjetër që nga mosha e male, edhe dhe moshë të ri, e unë kam filluar karirën në shkollë fillore, 8 vjeçare, në moshën 14 vjeç kam vajtë në festivalet Jokasi me Pipes, e kam zemën e parë. Pastaj në 71-shin i ka ushtar, edhe në ushtri me klarinet, në 73-shin jam liruar nga 73-shin, dhe tani nuk e kam hequr klarinetën nga buza. Pa e zgjatur me qëfar të vazhdojmë? Tani të vazhdojmë me një vale dyshe muzeqare. Thank you.
poshte are mare, dale ruze qare dale, adje poshte are mare, dale moj dale, falza më ruze qare. Dale, vai na mão e deixa-lhe.